është një libër me informacione interesante që meriton vëmendjen tonë, sepse flet për shqiptar dhe është botuar në Konstantinopoj më 31 dhjetor 1893 nga Eduard Schneider. Bëjuni kurështar disa qaste dhe mësoni ato çfar i thot babai vajzës ti në venat e së cilës rrjedh gjak shqiptar. Dëgjojeni, shumë miq të nënës tënde dhe të mit, më se 20 herë, më kanë thënë të shkruaj atë që dija për Shqipërinë, për vendin ku e kam njohur nënën tënde, me cilën jam martuar dhe cilat solli në këtë botë. Në venat e tua rrjedh gjak shqiptari, dhe nëse ta dedikoj këtë libër, është nga shkaku që ti duhet ta kesh gjithmonë afër vetes, që kur mos ta harrosh atë dhëun tënd dhe gjuhën antare, të cilës e adhuroja e do t'ja njoh vlera. Në këtë moment ti ende nuk di të lexosh, por ti tash e flet më mirë se unë këtë gjuhë burra, tashpër, por e ëmbël në gojën tënde. Edhe pse u ke pushqeshur vetëm katër pranverave, madje ti qysh tash tregon fabula dhe legjenda, dhe duke mparë vazhdimisht duke shkruar në gjuhën tënde të fëmirisë, ti tregon gjithkujt se po punojnë për ty, për të fituar paraj do të sjellin lodra. Kur ta lexosh këtë libër të vogël dhe kur ta njohësh më mirë botën, se sa në moshën që ke tash, si vajzë rritur, pastaj grua dhe nën familje, ti do të kuptosh se qëllimi i shkrimeve të mia, mbrëmjeve, nuk ka qenë të fitoj para për lodrat e tua, po për të ngjallur kujtimin e racës së lash, e të harruar si që janë pelazgët, të cilët i kanë lindur shqiptarë dhe nënën tënde. Shekullin në cilën ti do të jetosh do t'i kaloj si kur burrit dhe gruas. Pra, nëse do të dëshiroje qiri babaj tënd të jetoj në varë, bëj si ai, edhe pse nuk ishte shqiptar. Puno aq sa do të mundesh për ta ringjallur gjuhën e pasur të stërvyshurve tanë të përbashkët, sepse edhe unë si europian jam pasardhës si pelazgëve autokton, të cilët e popullojnë Evropën, këtë kontinent. Ishull i madh i cili e ka parë të shfaqet mbi tokë stërvyshjen e familjes së madhe dhe inteligjente të njerëzimit. Pelazgët janë i popull i harruar, edhe pasardhësit e tyre. Të gjithë emrat e zotave dhe perëndeshave greke kanë kuptim në gjuhën shqipe. Të gjithë bijtë dhe bijat e tyre gjithashtu kanë emra që zhbërthehen dhe kanë kuptim vetëm në gjuhën shqipe. Emrat të gjithë heronjve të luftrave antike kanë emra që autori me shumë kujdes i ka zhbërthyer në gjuhën shqipe. Pra, pelazgët flisnin gjuhën e cila, sipas autorit, edhe sot flitet në mirëdit. Ne shqiptarët nuk jemi bijtë e Evropës, por baballarët e saj. Pelazgët banorë të lashtë të Greqisë dhe Italisë, duke të kenë ardhur nga lindja dhe i takojnë racës indo-europiane. Kur arrinë Danub, një pjesë e tyre kalon këtë lum dhe depërton në ishullin helenik. Të tjerët ngjiten përgjatë lumit Sava, e cila i qon Itali. Nga ky fakt njihen dy det të pelazgëve, njëra orientale në Greqi dhe tjetra perëndimore në Siujdesën italike. Padyshim ka viti 200 para Krishtit, pelazgët prekën Danubin. Ja pra, me dy fjalë historie migrimit të këtij populli të madh, apo mirë themi i këtyre barbarëve, për cilët na flet Herodoti, baba i historisë, i cili jetoi shekull dhe katërt para erëson, edhe të cilët sipas këtij historiani, siç do të shohim në vazhdim, kishin përardhjen helenë, prej pelazgëve. Duke kërkuar etimologjinë e fjalës pelazg, ne gjejmë se grekët i quanin me këtë fjalë banorët që shtriheshin për te i detit. Shqiptarët me gjuhën e tyre këtë fjalë përkthejnë me banorët ose njerëzit e maleve. Të pela, do me thënë njerës të pylli. Pelazgët pra ishin gjin pylli, nga në del fjala pelaskus, pelaskes, njerës të pyllit apo maleve. Do me thënë njeriu që i parapriu njeriu të shpelave, trogloditve, kush ishin këta pelazgët dhe nga vinin. Të shohim se çfar thotë së pari Herodoti. Kresusi, mbreti i Lidienve dhe i shumicës së grekëve të Azis vogël, pasi kishi vendosur t'i sulmojnë persët, i drejtojnë orakullit Delfit dhe i kërkojnë nëse mund të bënde armë, e mund të barte armë, kundër këti populli dhe nëse duhet i bashkojnë do një shtriendimse. Përgjigja ishte se Kresusi u bënde luft persve, do të shkatron të imperandonit madhe. Si këshil, orakulli rekomandon të mbretit madhe të bashkanjiste vete si aleat grekët për të fort. Kresus mësoj se në rështat e parë, që nga këta fundit ishin Lakedemionët dhe Athinasit, të partë me orgjin Doriane, dytët me orgjin Ioniene. Këto dy kombe, thot Herodoti, prej shumë kosh ishin më të shquar dhe ishin pasardhës të Athinasve ose pelaskve të lashtë. Dërsa tjerët, do me thënë, Lakedemonienët ishin nga Helenët.
tata ti kës pra Athina si nuk ishit e migruar kur, ata të Spartës, lakedemonienë, kishin ndërruar atë disa herë. Në mbretërin e Dukaluanit, ata kishin banuar në Tiotin, në Grekin qindrore, e në sundimin e Dorusit të birit Helenit, të birit të Dukaluanit, vendi Tosa dhe të Olimpit që quhej Histiotida. Kadmenët pasi kishin përzën, ata u vendosën rëz pindit në vendin e quajtur Makedonos, pastaj në Dripopit dhe përfunduan Peloponez, ku e morën edhe emrin Dorian. Si pas kjeqit autor, Pelasgët i kishin kolonizuar Brigje deri në Hellespont, pra shumicën e ujdesave të arkipelit dhe madje edhe pretetin e Azis Vogël, pasi që kur generali Dorius Athanes e mori Lamponin me ndihmën e anijeve të Lesbiens, Lemons dhe Imbros, të gjithë këta ishu ishin banuar nga Pelasgët. Sa i përket bregdetit Azis Vogël, Herodotin a thot më tutje se kur Xerox përgatiti ekspeditën kundër grekve, Ionienët kishin 100 anije dhe se pajisje ti ishte e gjashme me atët grekve. Jetë gjithë kohës, derisa këta të fundit banuan në Peloponez, vendi që tash quhet Akaje dhe parardhjes në këtë vënd të Danausit, Ionienët qëshin Pelask. Pastaj, për shkak të Ionit, i birit, Zuthit, pasardhësi Dukaluanit, ata u quajtën Jonas. Është e një gjë me ujdestar të cilët i kishin 17 anije dhe 60 anije me vela. Të parët ishin nga raca Pelasgë, dy të quheshin Pelasgë. Përfundimisht, prap Herodotin a jep genealogjinë e Athinasve në këtë mënyrë. Ta të fundit Athinasit, kur Pelasgët Posedonin atë që sot quhet Greqi, ishin Pelasgë dhe i quanin Kranaens. Në sundimin e mbretit Cecraops, u quajtën Cecrapides. Kur sundimtari trashgoi sovranitetin e tij, ata ndruan emrin dhe u quajtën Athinas. Më në fund, Ioni i biri Xuthus, pasi bëhet shef i tyre, për shkakun e tij ata u quajtën Jonas. Ja se që në thot për Pelasgët Herodoti i vërtet dhe këte e shkroj në vitin 456 para Krishtit. Emigrimi Pelasgëve nëse ka ndodhur, daton së paku 7 apo 8 shekuj para epokës kristiane, dhe jo në vitin 200 para Krishtit, si kurse e thot Paul Guerin. Para se të shkoj më largë, ta kërkoj me etimologjin e emrit pari cili përcakton të Pelasgët Athinas, Kranaens, dihet që Athinasit ishin më të fortë të Greqisë. Dihet gjithashtu se Perëndesha Minerva ishte ajo që ja kishte dhënë emrin e vet Athinës dhe që kjo Perëndesh kishte dalë armatosur nga koka apo kafka e Jupiterit. Por te Kranaens gjejmë dy rrënjë të shqiptarve apo të shqipes, kry që në shumës bën krena dhe ens mbetje rrënjës gjins ose gjens. Do me thë njerës, ashtu si që shuan edhe sot në disa pika e vendet Shqipëris, krena do të thot ko, shef dhe gjins apo gjens njerës apo banor. Kranaen si pra shefat e njerësve, njerës të Greqis, apo mirë me thënë, të preferuarit e Perëndeshës Minervë. Pra grekët Athinasit paktën shumë vonë histori, ende kishin njohurit e gjuhës së Pelasgëve, nga cilët e kishin preardhjen edhe ajo, gjuha, kishte hyrë tashmë në fazën aglutinuese. Ja pra, kjo është dëshmi e shkruar para 130 vjetësh nga autori Eduard Schneider, të cilit i referohem. Faleminderit.